Në një cep të Sicilisë perëndimore, një supermarket i vogël vritet në mes të katundit, kur kush nuk flet. Dikush madje përpiqet të devijojë hetimet. Hapasapi, dëshmi pas dëshmie, herë të ndershme, herë të cunguara dhe herë të rreme, duket që kapiten Boldi arrin në një arsyetim të logjikshëm. Arsyeja pse është vrarë ky supermarket i vogël është ndershmëria e tij. Por çfarë pune ka prishur ky supermarket dhe ndershmëria e tij? Që të bëhet njëkohësisht edhe kjo vrasje në mes të katundit. Dita e Kukuvajkës është romani i njohur i shkrimtarit të famshëm Leonardo Sciascia, i botuar në vitin 1961 dhe atëherë kumboi me një retorik të jashtëzakonshme. U duk sikur fenomeni apo dukuria e mafjes rrezikonte këdo dhe shteti, madje dhe instancat të brendshme të qeverisë italiane heshtën për shumë kohë deri më sot. Edon Cezari e ka përkthyer këtë roman, e kemi sot në vitrinën e librit. Edon, duket sikur e njohim mafjen në fakt, por në thellësi Leonardo Sciascia na ka dhënë një fenomen apo një dukuri të jashtëzakonshme. Ne sa të përfshirë jemi në këtë njohuri për mafjen në Shqipëri? Ka një identifikim të jashtëzakonshëm të asaj kohe, në të cilën Sciascia shkruan, dhe të kohës tonë. Ka gjithashtu një ngjashmëri shumë të madhe midis truallit që Sciascia përshkruan dhe truallit në të cilin unë si lexues apo ne si lexues jetojmë sot. Pra, kjo analizë, kjo anatomi e thellë që shkrimtari nëpërmjet një fabule, vetëm në dukje e thjeshtë, zbulimi një krimi të humbur diku në një katund gjithashtu të humbur, sjell në vëmendje pastaj një dukuri e cila jo vetëm është shumë e shtrirë territorialisht, shumë e shtrirë në kohë, por duket se heq një shenjë barazimi midis Sicilisë autorit dhe Shqipërisë së një lexuesi të sotëm. Romani bëri bujë atë kohë që u botua, është viti 1961 dhe është cilësuar si një radiografi e parë intelektuale mbi këtë dukuri për cilën ende sot instancat qeveritare italiane nuk kanë folur. Le të themi, çfarë përshkruhet aty brenda? Ju e thatë me të drejtë, mafia nuk është një fenomen i cili si sot arrijej në atë kohë të pranoj. Shpesher mafia konsideroj një sajes, shpesher konsideroj një dashakejsi. Leonardo Sciascia ka qenë shkrimtari parë, mund të themi, i rëndësishëm, i cili flet haptazi për këtë fenomen. Jo thjesht si një çështje e krimit organizuar, por mbi të gjitha si një fakt kulturor. Pra si një nën shtres që jeton krahas si një dukuri, por nën shtres jeton krahas shtresës së gjithë pranuar shtetërore, por dhe mbi shtres, pra që i mbi vjet kësaj dukurie, le të themi, këtij plani shtetëror. Leonardo Sciascia është një shkrimtar, por sigurisht ai ka qenë dhe një politikan që i përkiste bindjeve të majta. E ka ndihmuar kjo fushë të hyjë në thellësi të këtyre kanaleve ku ka parë një dukuri të tillë të shtrihet edhe në shtet? Besoj se janë dy komponente. Leonardo Sciascia, para se të jetë një shkrimtar, madje para se të jetë dhe një politikan i kohës së vet, ka qenë një vëzhgues i jashtëzakonshëm dhe i imët i realitetit në të cilin ai jetonte dhe prej nga vinte. Kjo bën që Leonardo Sciascia në farmase të luaj pak rolin e heroit të këtij romani, kapitenit Belodi, një lloj ideal tipi i njeriu që lufton për drejtësi, por shkon deri aty sa e zbulon ku çalon drejtësia, por nga ana tjetër duket se është i penguar pikërisht nga mekanizmat e ndërthurur të kësaj drejtësie. Ditën e Kukuvajkës në fakt ne e kemi parë dhe të ekranizuar. Faleminderit Edon Cezari që sollët atë si roman në gjuhën shqipe. Faleminderit juve.